Priftërinë katolike ankohen se ka shumë njerëz të pushtuar në botë për të menaxhuar. Egzorcistët në Itali janë të mbingarkuar dhe disa thonë se po shohin 10 raste shqetësuese çdo ditë. Duke folur me studiuesit në kursin e 16 vjetor të egzorcizmit të Regjina Apostolorum në Rom, Priftërinë thanë se kishin nevojë për ndihmë. Kursi mblodhi 120 pjesëmarrës, të cilët janë nxitur nga Papa Francesco, një mbështetës i zjarrt i praktikës në luftën kundër shpirtrave të këqij. Egzorcistët në konferencë, të cilët u përpoqën të ofronin mbështetje, thanë se kishin nevojë për psikolog për t'i ndihmuar ata të përcaktonin se kush ishte i pushtuar në të vërtetë dhe kush kishte nevojë për mbështetje klinike. Dhe disa ndan përvojën e tyre për t'u marrë me rritjen e kërkesës për ndërhyrje shpirtërore. Sipas The Times, Atë Giuseppe Bernardi u tha studiuesve sa i kishte kryer një egzorcizëm nëntorësh mbi një grua që kishte bërtitur në latinisht dhe kishte sulmuar murgjit. Baba i gruas mendonte se ajo vuante nga një problem psiqik, ndërsa nëna e saj në fakt mendonte se ajo ishte pushtuar nga një ndikim demonik. E ndërsa Atë Bernardi zbuloi se kishte kërkuar ndihmën e një psikologu për të vlerësuar gruan, ai tha se nuk kishte asnjë mbështetje nga kisha për ta bërë këtë. Pjesëmarrësit në konferencë pohuan se kishte disa mënyra për të përcaktuar nëse një rast kërkonte vërtet një egzorcizëm. Sipas pjesëmarrësve, forca e pazakontë fizike, aftësia për të folur në latinisht ose hebraisht dhe të vjellat ishin shenja të qarta të pushtimit nga demonat. Egzorcistët të tjerë thanë se ata gjithashtu kishin luftuar për të marrë ndihmë nga kleri gjatë rrjedhës së pandemisë dhe u detyruan të kryenin egzorcizëm ndaj njerëzve që kishin rezultuar pozitiv për COVID.